Top Albania Radio në rubrikën e saj Social Top 5, një rubrik që sjell vëmendjen tek personazhet e famshëm, dhe kjo rubrik dha detaje dhe informacione të tjera me yjet e botës së madhe të showbizit, ja se cilët janë personazhet shqiptar që janë pëlqyer më shumë nga publiku gjatë kësaj jave sipas Top Albania Radio. Në vendin e 6 Elona Duro, e cila ka qenë konkurente Dancing with the Stars, pas 5 supermbrëmjeve me performanca shumë të zgjedhura në zhanre të ndryshme. Fatkeqësisht, ajo dhe partneri i saj skenik, balerini profesionist Angelo, lanë garën të premte në e kaluar, dhe Elona shtoi 200 ndjekës në Instagram. Në vendin e 5 renditet regjizori Eduard Grishaj, i cili ka qenë në vëmendjen e të gjithëve kohët e fundit. Së fundmi sapo ka dalë në kinema filmi i tij Sofia dhe kudo po flitet vetëm për të. Eduardi ka shtuar 1000 ndjekës. Në vendin e 4 Tori Nebiaj, e cila këtë sezon është mjaft e impenjuar duke moderuar emisionin Përputhe në Top Channel. Mirpo pasi Grida Duma dorëzoi mandatin si deputete e Kuvendit të Shqipërisë, tashmë mandati i kalon orit, pasi edhe ajo vetë e pranoi që do të jetë pjesë e Kuvendit të Shqipërisë në Partinë Demokratike. Moderatorja ka fituar 2000 ndjekës në Instagram. Në vendin e 3 janë Alban Skënderaj dhe Dafina Zeqiri. Ata kanë surprizuar fansat kur lajmëruan se do të vinin me një bashkëpunim. Projekti i tyre i përbashkët Copa Copa do të publikohet shumë shpejt. Dhe fal këtij projekti, Albani ka shtuar 2000 ndjekës. Në vendin e 2 është këngëtari i njohur Flor Mumajesi, padyshim që është një nga kantautorët më të mirë dhe më të suksesshëm të vendit tonë. Së fundmi Flori ka publikuar këngën e tij më të re me titull Mbaroj për ty. Me këtë projekt ai shënoi kështu edhe rikthimin e tij në muzikë pas një periudhe të gjatë. Flori ka fituar 2000 ndjekës në Instagram. Dhe vendin e parë për këtë javë mban Buta, i cili është një ndër reperët që njihet për stilin e tij të përveçantë dhe padyshim që këngët e tij vetëm brenda pak ditësh kthehen në hit. Së fundmi ai ka bashkuar forcat me Rai Strefin me një bashkëpunim muzikor dhe kjo ka bërë që Buta të fitojë plot 4000 ndjekës në Instagram.